نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا وقائدنا ومرشدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Falëndrimi të kënë Allahu, të atë e falëndrojmë, nga i falë ndihmë dhe udhëzim kërkojmë. Të Allahu kërkojmë sërim nga vepra tona të këqia se dhe nga e keqia vetës tonë. Atë që Allahu e udhëzën, nuk ka kush që mund të devijojë. Kurse atë që e humë për shkak të këqijave të ti, nuk ka kush që mund të udhëzojë. Dhe dëshmojmë se i dërguari, udhëheci dhe udhërëfysi ynë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguari ti. Fjalët më të vërtetë janë libri Allahu. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kurse çështjet më të këqija janë risitë në fe, e çdo risi në fe është shmangi nga rruga e drejtë, dhe çdo shmangi nga rruga e drejtë do të jetë në zjarr. O ju që besuat, keni frikë Allahun me një sinqeritet vërtet dhe mos disni ndryshe pas duke qenë musliman. O ju besimtar, keni frikë Allahun, përmbani mësimeve të Allahut dhe thuni fjalë të vërteta. Ai ju mëson të bëni vepra të mira. Ju shlyen juve gjunahet tuaja. E kush i bindet Allahum dhe të dërguarit të ti, a i ka arritur një sukses të madhë. Fiks pari këshiloj vetën pas ta jume, të keni frikë dhe respekt mandaj Allah të madhruar, të kryni urdrat e ti dhe të ndaloni nga haramet dalesat e ti, sepse këto janë shenja besimtarit njeri dhe vëqëm, se dhe porosia e Allahum të madhruar dhe i me edhe nda juqë. Dhe ju porosis, që ti falni namazët, sepse namazi është shtylle islamit, nuk ka hise në islam a i cili nuk i falë namazët. Dhe ju porosis që të punoni për këtë jetë si kur të tjetoni për gjithmonë, ndërsa të punoni për jetën ardhme si kur nesër dhe të vdesni. Vëllaz dhe të ndëruar, në gjumane kaluar e kemi filluar një temë shumë të rëndësishme e cila ka të bëj me sjellje tona me raportin ton me Kur'anin e madhrum. Mirë po me që ishte koha pak e ftoft, i spjegova disa gjëra në mënyrë të shpejt. Sot do t'i përmeni disa pika si vazhdimi atyre pikave të maheshme në sjellje tona me Kur'anin e madhrum. Nga ato maheret ishte dashuria shumë e madhe për fjallën e Allahut, bindja se ajo ka pozitën më të lartë, pastaj friga gjatë dëgjimit të ti, o në nështrimi dhe ndaj kërë ndëgjojmë Kur'anin e madhrum e kështu më radhë. Prej gjërave të tjera të cilat janë shumë të rëndësishme është që të kemi frikë nga kërcënimet e Kur'anit dhe të shpresojmë në premtimet të cilat na vijnë në Kur'anin e madhrum. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahar që ka lexu Kur'anin dhe ka arritë te një ajet i cili është kërcënim apo premtim për dënim apo përmendje zjarrit të xhenemit, ka kërkuar strehim tek Allahu nga zjarri i xhenemit dhe nga ajo sprovë. Dhe sahar që ka kaluar te ndonjë ajet ku premtohet ndonjë premtim i madh, ndonjë shpërblim për besimtarët, ai është lutur Allahun që ta shpërblej atë dhe ummetin e tij me ato shpërblim. Pastaj duhet ta dëgjojmë me vëmendje gjatë leximit, sepse Allahu Dhul Xhelala thot në Kur'anin e Madhrum: "Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Kur të lexohet Kur'ani, dëgjoni atë dhe bënoni aveshin me vëmendje që kështu të mëshirohen nga ana Allahut Madhrum. Pra sa herë që dëgjon leximin e Kur'anit, si kur Kur'anin që po lexojmë ne para xhumas, apo kudo qoftë, nëpër radio, nëpër televizion, është mirë që të gjithëve t'ju thuhet heshtni, sepse është duke u lexuar Kur'ani dhe Allahu Dhul Xhelal ka urdhëruar. Mënyrë urdhërore farz që kur të lexohet Kur'ani të ndëgjohet dhe mos të flitet asnjë bisedë tjetër. Pra të kemi kujdes vllazën të ndërun, kjo është porosia ime pasazhërisht për xhamatin, për ju, të cilët vinë më herët dhe ndëgjojnë leximin e Kur'anit. Pra gjatë atij leximi
mos ndëgjoj dikën i cili është duke folur. Lejohet me bo namaz, sepse namazi është Kur'an, leximi Kur'anit, nuk ka problem, vjen i falë ty recate dhe pastaj ulesh ndëgjon leximin e Kur'anit madhrum. Natyrisht duhet respektohet edhe ligjërata, sepse ajo është koment i ajeteve të Kur'anit apo i haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tjetra çështje e cila është më rëndësishme me Kur'anin e madhrum është që ti dojmë ata të cilët punojnë me Kur'an. Me i dashur, njerëzit të cilët mundohen me jetu me Kur'an dhe mundohen me përfaqësu Kur'anin e madhrum. Pastaj me i urrejt ata të cilët nuk e dojnë Kur'anin ose nuk punojnë me Kur'an. Pra mos me i dashur ata njerëz të cilët mundohen me bosh pifje ndaj Kur'anit apo mundohen pra me e devju atë kështu më ron. Kjo është shenja e imanit dhe është shenja e mbrojtjes së fjalëve të Allahut Dhul Xhelal. Duhet të jemi të bindur se Kurani është fjala më e drejtë, më e saktë. Sepse Allahu Dhul Xhelal thot në Kur'an, "Wa man asdaqu min Allahi qila." E kush është më i saktë në fjalët e tij se sa vet Allahu i madhrum? Kush është ai që flet fjalë më drejta, më sakta, më të vërteta se sa vet Allahu i madhrum? Gjithashtu duhet të jemi të bindur se Kur'ani është shërim për trupin ton dhe për shpirtin ton. Është shërim për shumë smundje edhe fizike madje, po është shërim i veçantë për smundjet psiqike dhe për smundjet shpirtërore. Natyrisht, shumë njerëz kanë gjetë shërim përmes Kur'anit madhrum. Ata të cilët kanë lexuar Kur'an, ata të cilët kanë medituar Kur'anin, atyre të cilëve është lexuar Kur'ani, është lexuar Pra, diçka prej Kur'anit janë shëruar me urdhrin e Allahut, sepse Allahu Dhul Xhelal thot: "Kul huwa lil ladhina amanu hudan wa shifa." Thuaj, o Muhammed, ai është për ata që kanë besuar udhëzim dhe shërim. Pra Kur'ani nuk është vetëm udhëzim, që të udhëzon në rrugën e drejtë, por është edhe shërim për shpirtat tonë, për zemrat, madje edhe për shumë smundje edhe fizike, sikur disa paralizë ashtu më radh, të cilat janë vërtetuar më të vërtet që pas leximit të Kur'anit janë bërë shërimet, por kjo nuk do të thotë që njeriu mos i merr parasysh edhe ilaçet, të cilat i preferojnë mjekësia, sepse Allahu Dhul Xhelal çdo smundje i ka zbrit edhe ilaçin e saj. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas shprehit që gjithmonë para se të bi në gjum, ti fry vetes posaçërisht me tri surët e fundit të Kur'anit, me kul huwallahu, me felekun dhe me nasin. I këndon dhe i këndoj ka tri herë dhe i flyke vetes, i pshtyke durt, tri herë dhe e fshike ftyrën e trupin e ti deri në fund të kombe. Këte ka dhe pru gjithmonë, si pas transmitimit të Aishës, radiallahu anha, dhe nuk e kalon asë njerë për e dhe pru. Andaj, në këtë mënyrë në ka uzu dhe neve, që mos të harrojmë të i frym vetes, sepse shërimi maj mirë është kur njeri u fillon me i fry vetes e ti. Para se mu bo me ka nevoja, me shkute në i hoqë, e me të fry, Kur'an mos flasëm, ata të cilët i thojnë vetës hoqë, e janë rëna cokat matë mdhej, mashtrusit matë mdhej, të cilët shkrujnë hajmali, asë një ajet Kur'anit nuk kam te, dhe kam përshëllim vetëm, me i mashtru njerëzit, edhe me përfitu materialisht, a nuk kanë lidhje me Kur'anin e madhrum, asë nuk e din që është frymë, që është do të me frymë me Kur'an, e kështu me ra. Pra ata janë rëna cokat mdhej, por edhe fatkesisht kanë gjetë fushën e përshtatshme, kështu që njerëzit shkojnë te ta, ignorant, gjahila, dhe mendojnë që aty gjojnë ilaç, natyrisht ata janë demagoga, janë psikologa, dinë me folë, i në kalzojnë disa gjëra që çdo njeri mund të pasë në jetën e ti, ose është një faltor i madhë që punën me gjinë, e i dinë disa gjëra të cilat ja spjegojnë e gjinë, ja flasin e gjinë, dhe pastaj njerëz jetojnë që filoni që apo dika, pe dika ku shëmën, pe i ka ku mordë, që shë kom emnin, ose që akon të shpia. E dinaj se ka një gjin i cili i flet atij në veshin e tij, edhe i tregon që ka orë filone kështu me radhë dhe ti mendon që ajo është një farë hoxhe, një farë evlijoje që nuk ka në tokë si kuraj. E kështu me radhë atje ka hona e dervishve atje mos flasëm, të farë shi harën ato ka pinë rakit dhe të natë, bojnë zina, e kështu me radhë, nuk din me qitë krysejshde, edhe shkojnë njerëz dhe tojnë shehi po më shëran, disa shkojnë të tyrbe, kërkojnë atje shërime ku ta dion, kurse Allah Dhul Xhelal thotë, kërkoj shërim me Kur'an, sa është transmetuar me një hadith, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, aleikum bi shifa'ei, përmban dy shërimeve, mjaltës dhe Kur'anit. Përmban dy shërimeve, mjaltës sepse është prej tokës, edhe është të thotë shërim i madh shumë, për shumë smundje trupit, ilaç i madh, prej një puntore tepër të madhe, dhe është Kur'ani i cili është zbritje prej qiellit, prej Allah, fjala Allah Dhul Xhelal.